Moderatorja e njohur Arvana Osmani, sa po është kthyr nga pushimet në Maldive ku ndodhej me partnerin e saj Eduardin dhe dy fëmijët, Jonën dhe Diellin. Ditën e sotme Arvana ka bënë një ask në Instagram, ku njerëzit nuk kanë nguruar ta pyesin për të ditur më shumë detaje nga jeta e saj. Do jesh me ndonjë projekt televiziv tani që mbaroi, Bigo? Ishte pyetja e një ndjekse. Arvana u përgjigj se do marr disa kohë pushim. Jo ca kohë do jem pushim nga televizioni, tha ajo. Në natën finale të Big Brother VIP Albania, Arvana bëri me dijezër në pritje të një fëmije.